Avokat ka pasur një fjalim në kuvendin e Shqipërisë nga Elisa Spiropali. Nga Edi Rama, nuk ka problem Elisa Spiropali me fatin e Shqipërisë. Mos gënjejmë asnjëri të mos gënjehet. Mos e gënjejmë. Ti mendon që Elisa Spiropali nuk është kundër Edi Ramës? Po është për interes të saj, jo për interes të vendit. Të ndajmë gjëra. Qoftë Elisa, qoftë Erion Braçja. Janë të pakënaqur se i ka shkarkuar, i ka hedhur si limon i shtrydhur. Avokat Elisa Spiropali u duk se ishte edhe kundër Belinda Ballukut, pra paralajmëroi në atë fjalim edhe Belinda Ballukun. E thash dhe kot që ta përsërisim. Elisa Spiropali bën luftë personale për karrierën e saj dhe për zgjënjimin që ka pësuar nga besa që i dha Skënderbeu i Elisa Spiropalit. E më Elisa, na thua me vajzë, ku e ke Elisa atë Skënderbeun? Pse të la Skënderbeu, pse të shiti? Prandaj nuk duhet të nxitohen politikanët kur bëjnë deklarata të tilla, se ishte në kulmin e euforisë ajo Elisa Spiropali dhe mendonte që Edi Rama do ta mbante në kurriz të rjetën, jo për sot jo. Ajo s'ka kuptuar që Edi Rama nuk ka besefe. Edi Rama ka vetëm interesa dhe ka dhe lidhje të ngushta me ata që e detyrojnë të rri me pahir në pushtet tani, se ai është midis dy zjarresh. Ai është midis Silvës dhe Garibdës sot në pushtet. Në tiki keq, të rri keq dhe nuk di nga t'ja mbaj. Pra duhet të kuptojmë që Elisa Spiropali nuk është gjë tjetër veç se një pak kënaqur e radhës që ai plaku. Po t'ishte me vlerë për të Elisa Spiropali e mbante, nuk mbante Ballukën. Nuk po shkel të tëra ligjet demokratike, ligjet kushtetuese, gjithçka vetëm që të mos dënohet Linda Balluku, sepse Ballukja e ka në dorë zotëri, e ka kapur keq Ballukja atë. Ballukja e ka kapur atje ku zihet burri keq. Ai nuk mund t'i kundërshtojë Ballukës. Ai po i ku do ikin bashkë me Ballukja ja ka thënë. Po i ka thënë do ikin bashkë. Dhe praktikisht aty po janë vërtetuar fjalët e asaj të gjitha. Avokat, në media është folur që ka pasur një debat mjaft të ashpër mes Erion Braçës dhe Edi Ramës në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Normal janë debatet në një forcë politike, në një grupim politik. Flasim për debate me tone të larta dhe me dil nga mbledhja, tilla, pak në siç është raportuar nga media. Nuk e di se s'kemi qenë atje, ajo referuar atyre që janë thënë nga media, është që atje ai Erion Braçës i ka thënë del prej jashtë qërov, se s'pyes për tyja. Dhe praktikisht ashtu ka vepruar deri tani. Edhe Erion Braçja është një nga të kënaqurit, të pakënaqurit, më fal, për arsye se ai e kishte zvendës kryeministri Erion Braçën dhe e shkarkoi. Zotëri, të tërë pakënaqurit atë bëjnë. Nuk janë burra shteti, nuk janë politikan, nuk janë njerëz të zgjedhur me votë dhe me respektin e qytetarëve. Këta janë deputet të futur në listë nga Edi Rama dhe ata që futen në listë as më me tyre dhe baba e tyre nuk i njohin, jo më do t'i njohë populli. Kështu që Erion Braçja nuk ka bërë asnjë gjë tjetër veç se ka shprehur pakënaqësinë e tij, mllefin e tij, karshi Edi Ramës sepse ka lënë elektron të lirë. Besoni që Braçja dhe Spiropali mund të krijojnë ndonjë formacion që mund t'i dalë kundër Edi Ramës? As mos e shkon në përmend. Se nuk u vete njëri pas, se që të dy kanë treguar që janë interesatxhi, nuk janë politikanë. Avokat, duhet pyes dhe lidhur me veprimin që Agronçe e bëri ditën e sotme, ku mori në mënyrë, le të themi, të dhunshme marrëveshjen nga kuvendi i Shqipërisë, madje edhe duke vrapuar, ka dalur dhe video që ndërsa vraponte sekretari i kuvendit është rrëzuar nga shkallët. Si u duket ky veprim dhe a ju duket normale që këto marrëveshje të mbahen sekrete ndaj deputetëve? Agronçe ka bërë veprimin më të bukur që mund të bëhej. Veprimin më të shkëlqyer që mund të bëhej dhe unë e përshëndes për atë veprim që ka bërë. Duke qenë se ke një
shtet, një qeveri, një kryeministër që gjithçka e bën në fshehtësi edhe në prapaskena, patjetër ajo është një gjë më pak që mund të bënte një deputet që e konsideron veten deputet të Kuvendit të Shqipërisë dhe përfaqësues të popullit shqiptar. Agronosheha i dha të kuptoj këtij sharlatanit që po qeveris Shqipërinë, i dha të kuptoj që shikosh zotëri se ka dhe kështu. Po kur arriti dhe mori një dokument sekret në kuvend, imagjino se ç'mund të bëhet kur të arri urrëtia e qytetarëve të derdhet gota, se gota akoma s'është derdhur. Po mbushet, po nuk është derdhur. Duhet një pikë për ta derdhur gotën. Ai këtë s'po llogarit. E gjen mendja, kujton se do ta mbrojnë ata që i thon çketi ke neve, që janë në fakt janë çifutët në këtë rast. Ai mbështetet tek çifutët, shpreson që në momentin e fundit tiki të vejnë Çifutistan dhe e gjenjen mendja se nuk do ta lënë tiki, mos i duket e lehtë. Vetëm qofse ikën siç iku dikush me fustan e i veshur si grua në Kakavije në 97-ën. I partisë tij dhe ai. Avokat, si e keni parë veprimin e Agronshehait gjatë këtyre protestave dhe po themi angazhimin e tij në Kuvendin e Shqipërisë? A është i duhur i ky lloj angazhimi? Fatkeqësisht është vetëm dhe nuk ka njëri tjetër që ta mbështesi. Por atë që bëri Agronsheha, po të bëj në të gjithë deputetët e opozitës, që në fakt s'ka opozitë, janë të tërë të shitur e të blerë nga Salihu dhe nga Edi, patjetër që është veprim që s'ka rrugë tjetër, sepse rrugë ligjore dhe diskutim parlamentar me banditët nuk bëhet më, ka ikur ajo kohë. E keni parë arrogancën e këtij njeriu? A e keni parë? A mund të jetë kaq arrogant kryeministri i një vendi që e pretendon se e ka marrë atë pushtetin me vota? Po, zotëri, e mori pushtetin me vota, po ta quajmë të mirë qenë, e mori me 800.000 vota. Sot në shesh të kanë dalë 2 milion shqiptarë brenda dhe jashtë Shqipërisë. Pra janë rëzuar ato 800.000 vota, kanë ngelur në minorancë. Atëre largohu zotëri, hapi rrugë demokracisë, hapi rrugë lirisë qytetarëve, largohu nga gjakderdhjet. Sepse po erdhi puna për përdorimin e forcës, atëre mjerti zotëri, pra na ik me të mirë, populli po të del borxhit, po të vjet ditë për ditë, po të thot ik, largohu, nuk të duam, nuk e duan me populli, mund të kështu. Si ç'a bëre, do ta duan me pahir? S'mbajt pushteti me forcë zotëri. Sa do ta mbash me forcë? E mbajtë një ditë, një muaj, një vit. Po do vi puna i dorëzohesh, do jepsh llogari dhe mirë ai moment. Mos e dhënë Zotit kemi moment të tillë. Edi Rama nuk na ka thënë, dhe shteti nuk na ka thënë çfarë kanë ngarkuar dhe çfarë kanë shkarkuar në atë aeroplanin zviceran disa furgona nga këto të transportit të vlerave në aeroportin e Rinasit. Këtë të shikoj policia e shtetit, për këtë të kërkoj llogari, të shkoj spaku, të shikoj. Çfarë ka ndodhur? Pra çfarë kanë marrë? Para 4 ditësh, nuk e di nëse e keni parë ose jo, në aeroportin e Rinasit janë shkarkuar disa mbi 7-8 që të numëruara furgon nga këto që transportojnë valutë, flori dhe Avokat, për ditë në aeroportin e Rinasit lëvizin para valuta, kjo dihet. Sepse është hyrje daljet e valutës nga jashtë. E para njerë që... Avokat, a u morën 7 milion euro në Rinas, që u grabitën disa vite më përpara? S'ka lidhje kjo me këtë që po them unë tani. Shteti, dogana, Rinasi, duhet të japi informacion ku çfarë kanë transportuar dhe ku ka shkuar destinacioni i vlerave të mëdha monetare. Dhe nuk e dim tjetër se çka. Bëhet transparencë, sepse nuk bën transparencë. Sepse Gojteli ka përfshirë dhe mua aty. Thonë që ai ka nxjerrë floririn jashtë. Ai ka nxjerrë gurë të çmuar jashtë. Ai ka nxjerrë vlera maramendëse
jashtë djersën dhe pronën e këtij Avokat, populli. ti mendon që Të bëj transparencën. avokat, ti mendon që nëse ai do tenton të nxirrte Florinin jashtë, do e kishte marrë vesh Shqipëria që po e nxjerr Florinin jashtë dhe do e nxirrte Se përmes ka Arinasit? problema. Jo, Shqipëria mori vesh dhe ai thotë policisti, u do bëja të gjua unë. Okej, Dhe atë po bën. ka pasur disa akuza të forta në fakt ndaj zotit Rama, duke theksuar se ai, po themi, ka transportuar para, pra kanë të transferuar para nga Shqipëria jashtë, akuza këto të bëra nga një eurodeputet në një televizion shqiptar. Nuk ka pasur një reagim nga kryeministri Rama, megjithatë akuzat janë shumë të rënda e ndoshta është e nevojshme që të ketë edhe një sqarim lidhur me këta akuza. Besoni që do ketë një reagim për akuzat se për shpifje, le të themi, në rast se janë shpifje, zoti Rama hodhi në paditi pra ish kryeministrin e Kosovës, zotin Ramush Haradinaj. Mendoni që mund të ketë njëjtën sjellje edhe me këtë eurodeputetin? Dëgjoj, ti parasysh një gjë. Ai ishte eurodeputet gjerman. Unë ndoqja intervistën e tij, madje e kam regjistruar. Duhet kemi parasysh që është gjerman zotëri dhe gjermanët nuk bëjnë shaka, gjermanët nuk bëjnë lodra, gjermanët nuk janë karagjozi, që është ky karagjozi jonë. Dhe ato që thoni kanë të dokumentuara dhe të vërtetuara. Ky dhe të dalë të përgjinjëstroj, por nuk janë ban të dalë të përgjinjëstroj. Sepse do dalën dokumentat. Se një gjë është e garantuar që ato çka dal jashtë është regjistruar diku. Kanë dalë nga banka, kanë dalë nga banka e shtetit shqiptar apo nga bankat e nivelit 2, nuk e di çfarë ka ndodhur. Ne duam transparencë. Çfarë kanë shkarkuar këto furgona atje që ik njëri e lirov radhën tjetër derisa u mbush avioni. Pra, nuk mund të bëjë Edi Rama transparencë, harrojeni. Edi Rama nuk bën asnjë lloj transparence. Edhe sot që kishte marrë ai deputeti, ai Agronsheha që kishte marrë atë dokumentin e marrëveshjes sekrete, që ai u detyrua ta marrë në mënyrën më brutale, si thua, sepse nuk ka transparencë në asnjë vend. Gjithçka e bën me cikël të mbyllur Edi Rama. Unë i garantoj shqiptarët që ai do jap llogari dhe do ta dorëzoj pushtetin, se nuk ka nga ja mban. Ai pret që pushtetin ta dorëzoj me luftë. Ai këtë pret. Dhe unë bëj thirrje policisë shtetit, Gardës së Republikës. Garda e Republikës dhe Policia e shtetit nuk janë për të bërë luftë me qytetarë shqiptarë. Garda dhe Policia e shtetit janë për të mbrojtur popullin dhe tërësinë territoriale të Shqipërisë. I bëj thirrje forcave ushtarake që janë në Zallher të mos bëjnë gaf të dalin dhe të ngrihen në mbrojtje të këtij gangsteri, të këtij hajduti që po vjedh ditë për ditë dhe nuk jep llogari fare. Pra jemi në kushtet e një njeriu që ka uzurpuar pushtetin, zotëri, nuk e ka më votbesimin që pretendohej se e kishte pasur, që në fakt asnjëherë s'ka pasur votbesim, asnjëherë se kanë votuar shqiptarët, thjesht i kanë ndarë votat me atë banditin tjetër, me atë Sali Berishën, se bashkë kanë vjedhur, bashkë vjedhin, bashkë bëjnë të tëra pislëqet edhe krimet. Kështu që ai duhet jap dorëheqjen. Mirë po ata mbajnë njëri tjetrin, janë kthyer dy parti politike, ta shqyrtuar dy parti politike, se në fakt një është Partia e Punës, janë kthyer në banda gangsterësh dhe kriminalësh dhe terrorizojnë gjithë popullin. Këtu të kenë kujdes se kur vjen puna pasaj, duhet të shikojnë se çfarë ndodhi në Nepal kur urrëtia arriti kulmin. Këtë duhet shikojnë dhe këtë duhet llogarisin, se sido që të jetë puna shqiptarët nuk e falin pafundësisht. Ai duhet iki. Avokat, ai tha që unë deri në 2029 le të rrinë sa të duan poshtë zyrës time, unë nuk e jap dorëheqjen. Atëre linde drejta për të përdorur metoda më shtrënguese për ta rrëzuar.
Dhe metoda shtrënguese populli shqiptar i di vet, protestuesit i din vet, policia ti thres mendes dhe të mos vihet përballë qytetarëve dhe përballë protestuesve, ti thres mendes po them edhe një herë tjetër. Dhe të mos bëj ato gafa që po bëjnë që se do dënoj dhe një veprim tjetër që shumë të pështirë, shumë të ulët, kriminal. I kanë spërkatur njerëzit me solucione që nuk u dihet as përbërja, as adresa, as nga kanë ardhur e as çfarë pasojash do kenë në organizmet e këtyre njerëzve të infektuar me këtë lloj lëngu kriminal që u hedh policia shqiptare. Unë kam qenë nga mbrojtjet më të plaktë të policisë shtetit deri erdhën këto protesta. Tani, unë i them drejtorit përgjithshëm të policisë shtetit, zotëri, po ecën po bën ski në akull, dhe po urzove po rëshkite, mjerë ti se çdo pësosh. Se ai që të ndërsen dhe të thot qëlloj qytetarët dhe spërkati hidhu lënd helmuse luftarake, që u ka hedhur, ai kur të vi puna do të lërë xhenazen der ty dhe do iki dhe përgjegjësia do të mbetet ty, nëse ti nuk ikën bashkë me ta. Sepse këto veprime që ka bërë policia e shtetit janë të patolerueshme. Nuk shkohet policia e shtetit për të përballur me qytetarët me kapel lecke. Ka uniform, ka skafandër, ka pajisjet e domosdoshme, ka të tëra. Dhe nuk hidhet lëngje helmuse tek një fëmijë autik. Avokat policia thoi që nuk janë lëndë helmuse, është sprajt me piper dhe gaz lotësjellës dhe që policit europiane i përdorin zakonisht. Pra, besoni që ata përdorin lëndë të tjera përveç atyre që janë të lejuara nga ligji e te kalojnë, po themi, masën e dhunës dhe protestuesve, apo është një reagim proporcional në raport me protestën? Pra, si shikoni këtë lloj raporti mes policisë dhe protestuesve gjatë këtyre protestave? Parë nga këndvështrimi një avokati gjithmonë. Ai është një raport kriminal, zotëri. Shumë kriminal. Ai është një veprim shumë kriminal. Edhe qoftë edhe me piper, si thonë ata, që i spërkasin me ujë me piper, dhe ai veprim është kriminal. Sepse njerëzit pa dashur mund të shkojnë në sy, pa dashur mund ta, domethënë i dëmton qytetarët. Dhe nëse ai del për të shpërndar me lëndë kimike, që nuk e dim se çfarë janë, dhe ata nuk e thonë të vërtetën, dhe problemi është që këtu është një dorë që bën si kontrollin dhe veprimin. Do marrim rastin që është, si thonë ata, me çfarë kanë vërtetuar, me çfarë më bindin mua që është vetëm me piper. Jo, zotëri, nuk është kështu. Nuk është kështu. Dhe s'ka pse të përdore piperi. Lagi sa të duash, hidhu uji presionit i largon njerëzit. Uji me presion, mirë them. Ndërsa të hedhësh piper, jo, është veprim kriminal, është veprim i dënueshëm. Do jap llogari kushdo që ka dhe në urdhër për të përdorur ujë me piper, të jetë i sigurt. Dhe nga momenti që përdoren këto lëndë të pistat sekrete, vrasëse, helmuse për qytetarët, unë jam kundër kësaj policie, nuk është policia ime kjo. Nuk është policia që kam mbështetur unë gjithmonë, që kam thënë s'keni punë me policin. Tani polici është bërë vegle e një personi, ose më mirë me thënë vegle e një klike. E një klike hajdutësh, bastardësh, batakçinj, imoral, i kanë të tëra zezat. Policia nuk duhet të jetë në shërbim të këtyre. Policia duhet ta shikojë që policinë e shtetit po e komandon krimi, jo ligji. Ndaj i them drejtorit përgjithshëm policisë shtetit, zotëri, thirrni mendjes, nuk je mirë, zotëri. Nuk je mirë, zotëri drejtori policisë shtetit. Nuk je seriozisht, po të them si qytetar, si prind, si njeri, si jurist, po të them, je në rrugë tërësisht të gabuar. Po merr veten qaf, po merr dhe fëmijët e tu në qaf me këtë që po bën. Nuk ke pse të bëhesh vegle krimit ti. Nuk ke pse të bëhesh vegle e hajdutëve të Belinda Ballukës me shok. Prandaj edhe te Edi Ramës. Ki kujdes, lëndë të tilla mos i përdor më, nëse të detyrohen të japin urdhër të përdorësh këto lëndë të tilla, e pare punës merre me shkrim.
urdhrin, asnjë urdhër me gojë se do marrësh veten në qafë, dhe e dyta, po e pe që e teprojnë dhe që shkelet ligji, jep dorëheqjen. Është veprimi më njerëzor, më i kulturuar, më i qytetëruar, dorëheqja. Jep dorëheqjen zotëri. Dhe të vetë dal vetë dira ma të dal protestuesve para.